Ja, det här kortan ses ju där ni bor 12 så jag ser det snart. Për ku ta nxeta më brecit falë zoti, kur, kur bë, po e maginoj po brecit. E vogël, gejt. Allah i vesh tuta, ti gruit, si gjithë të kuna këpër. Ti gruz tuta është. Hajde, ka zë për, prej qka friksosh, prej qka ki fobi? Jo, Allah i vesh prej gjartënit. Prej gjartënit? A ki pas naj, a ki pas naj rast me gjartën ashtu naj sena? Pse? Qa ta që këm pas rast po tutna. Hajde, tërgona rastin? Ska më t'ka dhu, në bjerë gjithë mund ka gjartëna. Po pa t'ka hangër, së në përqika po e di? Jo, më më hangër, jo, më më hangër, mos më shëfa, të zirë këtë. Baj, së po pësta e këmraj, ta më pak edhe kryet, baj, së po pësaj që... Jo, jo, së pësta e këmraj. Provoj, jo provoj e ti, pse une, ti e ki fobi, jo une, provoj e lega. Provoj e taj, so legend është, ta. E provojnë, e provojnë, qka ka që s'provojnë? E mo? E për pas kësaj, për shambull nëse je në mal, ose je tu ec dika, edhe të kapën dikun 12 qaj e nda cak. Edhe... E qka ju bën 12 qajve nda cak të cilë t'afrohen? Iki. Po ti ikë edhe pijar prej të malet e ki. Ja, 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 gjarëpne si ikë. Gjarëpne së mi ikë, së se shë. Mos ta më syftë, gjarëpne. Me po me ta si të syni gjarëpne, u kry. Ja, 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 ja. Te kovët e vogla vjenë edhe ta shën helmin. Si në qeres po vlasë vish për i këtë gjallesa vish për gjarëpne të friksojna. Kam vërdi. Okej. Falimderit shumë prej teje. Shëndet! Jo, më stani. Pre qka ki fobi ose frik? Pre Eros. Eros? Pre Eros, po as Eros keqe, po Eros që fryn. A Eros që fryn, a tu të shkurje të vëzit për shambull një qenora dhe fryn, do këtë që kjerim për ta ban? Jo, se mu më bjene u tu vetë që në zëtë gjerë, më gjithë matë, në pesë në gjithë. Në tana kote mu që me dhimët, po? Ma ki nuk tutë, ma veç tutë, ma kur jam banes, se vetë kam putë. Ama tut në shëmë. Se era është për mu të neve. Asë tut në pëgjornit, asë pëgjornit, asë pëgjornit, asë pëgjornit, asë pëgjornit. Kur njetë nuk pas në të gjo, do më me pas fobin në erë kështu. A më nëshme... Qysheme, më falë, qysheme në gjënë, qëta për shemët kur ka erat forta? Më shi liru lipnet. Po? Dhe këti dekra gjomat në gjomon në bërbare. Po? Dhe shkoj dikon se kam tentazë në mëj me shku aja frimderi, aja jugo, aja qabudine, shkoj në kondor të erës, ku njët edhe rrisa pa. Wow. Për erët parë po edhe gjoj qëto? Edhe one. A, ira është. Edhe vje fajnë tutë të erës, që t'i gjitha. Po dhe miku, t'zdi që shtojnë diqka. A fa vjetra? Po, miku t'i gonë 40 vjetë. 30. A 30 a 40? 30, 30. Po fi në kumarë, do me jam i veri ju të ashtë banë një këtë intervjistët. Këtë ne e këna posë tonë satelit dhe sa që është me banë, edhe ato gjithin dirat, ku jim kanë të kapitan morë, jim kanë, si me tonë, si të qane, tashën e pitutët gjithë, kur ka frera, po bjen gjithin diri, bili gjithin dira, dhe më kam një që e farë po bje pa një. Wow. Shëndetet mira për ty, falimderit për telefonatën. E, po vreca. Pe i bubrecave friksohesh? Edhe prej dashnis. Po. A, po, përsa që është një omër o bujar? O bujar e pëse s'na ke thirëmër e djetë, so e rëtë kena thonë thërna tema për dashori. A, po, po, më thirë temë mua që veshën e mjë thirë gjithë, po? Po, s'kom numër të ndonë, s'kom. Vjen këtë, va. Më dërja, thore ja kërkon numërin live në emision. Ja, se kërkon. Ja. Tu, lo. Epsion e kërkon numërat e u e në sp Unë se kam, këta tek nek pëthojnë që se kena nërën, kështu që qa me thonë në. Mirë, me rëndësit i tu të shpej bubrecave, apo? Pej bubrecave, aty në të që qënë dhe të vëgën. E pëse qatë bojnë ata të vëgën? Ata ku të ndjesë dhe një bojnë tonë, zërë, të jatë të jatë të Për ku ta nxeta më brecit falë zoti, kur po e maginoj po brecit. E vogël, gejt. Mirë, falimderit shumë për telefonatën. One kam frikë pej qenëve. Femrave? Që, qenëve. A the femrave? Qenë, po pej qenët. Qenët do një ka, qenët do një ka, ham. Edhe pej bletëve. Edhe prej? Bletës. Bletës. Bzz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 z
Se po ke skuptuar dhe nga. Rrezikshme, ne po me të kop tojet më njerë. Bo, bleta është rrezikshme. Munet edhe kush ka alergji. Mi bo shumë probleme. Do më thonë prej bletës edhe prej qejve. A ke pas na e las me na njollën prej këtyne va jo? Jo, shumë pas ras, veç. Po prej bletës po, a mo prej qenit ju, veç me tu si tu në. Ik, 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 ik. Qenit si besuat ka thonë. Qenit nuk i besuat, fakt, e vërtet. Ja, une i kësha besu. Me konë që është i shpis. Kështë për si s'po... A, qenit shpis, rrezik. A, rrezik, a, oke, okay. Qa mi bu. Fojnë qenit shpis e hanë prënori në fund. Dhe qaj që i qep nuk e hanë, dhe qaj që i qep është rrezik mjohë. A, film ko ka kjo, a? Faleminderit shumë, ajë përshëndesëm shumë. Faleminderit shumë. Ciao, ciao. Alo. Alo. Ska. Hey, what? Has the Doniga go? Hajde te Doniga, hec, pa ja këtu. Hajde ka dole. Ort, ort. Më shoj shkallëm thonë, sa më shoj shkallëm? Ajde të në! Ajde! Oh, maj mëjnë një hera, maj mëjnë. Që mërë të ti? Alo? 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 Alo, alo, super Dodi? Super Dodi! Ku je Dodi? Qysh me super Dodi, unë ta lujta qenin gjysore ti super Dodi? Që pare ti? Ej, ku t'ka Dodi? Kjuuu! Nërdojmë të si shtrik je vesh. Vas jo vesh, hezu të shtujom. Ta një dojmë. Arë dhe kapuqin e kemë nuk. Sa mirë e kekse, sa so, mirë e kemi tu qenin, ekstra mira. Bravo. Kukua. Jala qenin pe lujqe mirë lo. Dodit. Tregoj Dodit, prej kujna ki fobi. Ore, kam fobi prej gjarknit. Se t'u tragoj, se tu m'ka mit prej, kur kemi qenë luft që gran, a djenë ngostivar. Po. Ajo ka, pjesa ka qenë shumë domon e mbushur me gjarprojt. Edhe gjarpni u fut në shtator aty mbranda. Po s'ka hangër, ha. Jo, ti më s'ti po. Edhe kështu që një nat, domethën ku po honor gjarpni. Edhe jam thue ku po që jam po në fjet, në gjom, edhe jam thue ku kontrollu kret dhomën mos ka ne gjarpër aty. A ti vesh honor ky po? Po te, ja, ja ku po, por më kur më koni ria, mo tash mas tani ku po honor. E aty në shtator më koni konti? A tu me familjar, gjithë. A me familjar, ok. Po. Dodi! Urna. Kështu pe i njerëzve nuk tutësh? Jo. I e mësu me ta? Jo, i e mësu me ta, i hau kështu. Kër e ki hangër të fundit? Ja, së farmeni të të. Dodi! Ja, më së farmeni, bro. Për qapim, falim djerë shumë, Dodi. E, i për fundes. Ciao, tung, tung. Prej, qka friksoash? Pima i mongo dhe janë do, me zezë janë, me lesh i ka kompë me lesh e zezë. Marimonga t'i kanë kompë me lesh? Kur për flejën e, kur për tu dhe për qohën, ati prej gjitë të mija, për tu dhe pisojnë anë. Aaa. Po, është të kuptushme, dhe do në shpesh këmë sirot. Dhe gjingizë për kohëtë. Fajmë dirë shumë gjingizë, për shëndes. Ciao, ciao. Por ciao, bo, mandoj. Po, kupja, bën ti canës, të shajt pak edhe une. Qështë të japoj. Aha, oke. Thuj canës të të qelë, Viberin edhe shesa ka marru arushin ahërës vëduh në Youtube një pijat nëjë e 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 ka dërgu një fotografi me të regu se sa ahër e ko arushën, apo? Pret vi, pret. Live ishe, live ishe, live ishe, live ishe. Dë më dhënë diqka që ahër e ki arushën edhe nuk po frisosh pizaj. Si ka 5 metra. Nese ajo është poshtu një pak më nalë, po? A po tut është i brejsoj? Jo, vepse më tut se së në hype e këtë e nartë. E ajo brejtë e? Kuje? A jesë në Bernd. Largë, a the? A Bernd? Në Bernd. Bernd, Arusha është simbol i qytetit Bernd. Ko shumë? I kemi dy copa që i majmë gjithmonë që kërë kanë venë në tyne. Aha. Që kemi në kush jënë vizitor që vinë me i pa, e kanë me ljumë apër. Me ujnë me gjithët miras. A është rëzikshme ajo për shtetorët? Ka ndodhë një herë që e ka
ka pas problem një ka himrana edhe ka humbe një pasager, po ata e kanë myt faktikisht me injekcion, tash janë dy të reja, dy tjera. Para me ndo sa interesant. Nejse, halal të koftë, une... Eshte, berni ka simbol arushin, për që da dhe thujnë se gjermanisht arushin si dhe thujnë, ariu dhe thujnë berën, edhe berni ka emin e arushës dhe fërat ashtu e imban dhe copa gjithmonë simbol qitetit. Pas na me pru mirë, do në gjithësysh në berën. Jemi se ardhë. E qyrë, do më thonë, në krejt berën janë veç dy arusha, po? Po, po se këta kemë dy arusha. Në Prishtinë s'keni asë një nëse të pylli arusha. Ja, të pylli arimbe, bra, jo, në 15. Po, në kodrë e kam veç në përcemin, bre. Nëse ata e të vogën e, jo, kësi klysh atë vogën, po në përbësaj si kur të rritet a i bat arush. Shtjo. Ajde, në përshëndet, ju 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 Allah i veç tutna, pe grus, pe grus tutesh. A është mirë mu tut pe grus? Po mirë dan. Prej grove tutëm krejt. Hajde. A po ki besë me shku në Gjakov me bujt? A po t'ja i dëgjohë që më kërsnun, thamë t'alëshojmë qenin. Qysh s'ka besë, qëfar shoku e ka? Jo përshëndet, e një dukën e përshëndet shumë, të këtëra gjema në shokë Gjilanit. A, ti Gjilangjia! Unë është për mirë dorën tiri. Unë a falë që fola, që s'foli më korë, veç vazhdo për me mirë dorën. Për në ndërë një shumë. A, shumë shpet ku marë shumë, kemë Gjilanit dhe kemi me pi... Edhe kemi me pi bashkë kove. Tani. Restoranti jëtë është ta? Mos t'i bojmë reklam, ta. Jore? A është restoranti jëtë? Po, po. Në ongë të me pi vetë anonësh. Okej. Unë i ma shumë e interesu me pi. Kofe. Me pi. Kofe. Qaj, okay. Qaj. Faleminderit shumë. Qao. Edhe për ty respekt. Edhe për ty respekt ndërum. Shëndet. A ka diçka që t'frikson ose që t'sjell fobin jetë? Unë zakonisht tut na peknjusi, si që është knon. Sa e të më që? Qështë? Vesh pak, knusi sa e të shre ty knon? Po, me nën që jam pulla, nuk e di. Pa, për të se pas më njësit. Pa, a nuk ishtë dashtë ajme u knu pullave, jo ty, mos... I do këtë si pull. Mos ka kesë kuptu knusi na i zënë, ullo. Që ata po tham një omën dhe e tjam, tash. Ik se erë pasha sotin, ik! Vecë dhe ty po të shkaj ka zoni bengi. Shkaj u tot. A u tot? U tot. A e nalete? Jo u tot.